Një këmbësor u aksidentua për vdekje nga një mjet mbrëmjen e Toyotës në Velipoj. Viktima është 40 vjeçari Bujar Bujaj. Policia ka ndaluar drejtuesin e makinës, T-Benz. Dyshohet se ai ka qenë duke ecur me shpejtësi te normave të lejuara në momentin kur këmbësori po kalonte rrugën. Më herët një 18 vjeçare u aksidentua në rrugën Tepelen Kraz dhe ndroi jetë disa orë më vonë në spitalin e traumës në Tiranë. Shqiponja Gjafa, së bashku me të fejuarin e saj Sokol Brahimi, 26 vjeç, po u thoni me mjetin e tyre tip Volkswagen, kur u përplasër me një minibus të linjes Elbasan Sarand. Fatkesisht, e reja nuk i mbjetoj dot plagëve të marra në përplasjen e dy automjeteve, kurse 5 personat e tjerë të lënduar në këtë aksident, ndodhen në spitalin e Gjirokastrës. Edhe në Burrel, tek vendi i quajtur Ishpularia, një kamionçin doli nga rruga dhe përfundoi poshtë saj. Drejtuesi i mjetit, një 30 vjeçar, humbi jetën në vend.